ditë e lodhshme kjo, ka me shku në shtëpi sepse u bo herët edhe tash ka me shku në shtëpi. Oh, çka po bën ky plaku? Paska lidhur çka? Oh, një dele. Oh, unë ashta peshet, hajde pe pysin sa është çmimi. Mi mbrëma plaku. Mi mbrëma, urbir. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta plaku. Po çka, është dele jot kjo? E shet delen ti apo? Jo, bir. Ka me ta dhan fraj. Mut ma japish fraj? Pa pare dhe më thën? Po, në qovë se bëndi qka për mua, unë ta japi. Oh, qka duhet me bo për ty që të ma japish qëto delet mrekullushme, se vërte po më bënd pun? Të shkosh me një vend, të një shpi, më duhet një buton, edhe qatë butoni me marë, edhe ma bjerisht tu, unë ta jap delin fraj. Në regull, po, unë ku e di se ku është shpia, ku e di se qka butoni, ku e di se qka punë ty po më shtin tash, ha? Më plaku? Jo, bir, jo, këtu mrena i kesenet. Këto të me thënë adresa. Mirë, në regull plaku, po sonte jam i lirë, pranda edhe mundet me ta bëhet qëto sen. Kështu që kam e shku, po hajde ti marim të adresat. Po, a më përmëton se është diçka e rrezikshme? Po, po, nuk është rrezikshme, beso muve. Në regull. Okej, edhe dele ma japish mos më re. Tu kime më prit, në regull? Në regull. Po ku është butonja, po nuk ja ke idenë? Nuk ja kam iden fare, birim. Nuk ja kam iden fare, hiq. Në regull, kam e shku mun, kam e pa mun një qëtu se ku është adresa edhe kam e i hedhë qëta. Në regull, qëta shumë tu adresen edhe shkëm. Ok, kjo plaku, po nga bo një oferte për të mirë. Veç për një buton, ma jep qëto dele. Qëfëse qaj butoni, ku i tijet se ku është, ku i tijet se qka. Ku i tijet se qka mundodhë. Po nejse, sonte jam i lirë edhe kam me shku të kjo adresa edhe t'ja marim që ti plakut që të sen se po më duhet ajo dele shumë po më duhet. Okej, ajo adresa po më prun që ku ko ka shpia. Okej, e mora edhe një sëpat prej druri, po ashtu edhe pak armor që nuk i di se qka butoni, se qka ku ashtu në fitur kjo shpi këtu, po ashtu edhe tash është Halloween edhe duna me pas pak vëmëndje, sepse vërdet nashta ka me kon rëzik për Halloween. Nejse, spese se ka me kon rëzik, nashta është një kush aty që po mpret për me madhon butonin, nuk i di, nuk e kom i den. Për në qofë se tishtë ashtu e kështë e marrë vetë aji, po kuj djetë, prandaj më ka qumu këtu. Okej, për duket një shpi të për e mbukur, me sa e shohë, apo jo? Oh, zoti madh, paska zjarë, oh, zoti madh, paska marë, është duke u djegur kjo shpi e madhe, që paska ndodhur këtu. Oh, zoti madh, po më duke se më mirë të ikë shpi, se sa jam mirë, nuk duhet të rrezikoj për një dele, apo kam e shku, nuk ja kam idenë se qka kam e bo, kam e shku mrena shpi, apo, okej, erdhe diri këtu, ka me që punën dherin fund, ka me imrena, ka me trokit njerë këtu, nashta për deli zoti shpis. I zoti shpis. O, së ti madhë. O, së ti madhë, kush ishte ajo? Po, më duke si ishte një shtrik. Okej, edhe njerë. I zoti shpis ka marrë, ta marrë butonin. O, së ti madhë, po... Dikush po qesh mrena. Nuk ja kom i den se kush është. Okej, në regull më fajni për ka me abderën. Më mirë prisnja se së më mirë prisni, unë qek e erdha. O, zdi math, kam frikë sepse duke si shtrig ishtë ajo. Okej, mos jetë këtu. Jo, nuk është këtu. Okej, ka plot qeste. O, zdi math, shtriga, shtriga. Hë. O, mos. Ka helm në dorë, ka helm në dorë. Mos ma edhe helmin, mos ma edhe helmin. O, zoti madhë për pak. O, tjetër. Po ma edhe helmin për pak së m'kapi. Shtriga, keqe. Okej, a ka mo shtriga këtu? Okej, dure mur. O, zoti madhë. Qëfa pas ka ndodhur këtu? O, bo.
që ka bërë vërtet chaos i madh këtu. Okej, një qes, një qes, një qes. Shohim sa e kena. Jo, nuk kena këtu. Okej, kena me këtyr njerë kënej. Nështë ta ka nëjë qes ku është edhe butoni. Okej, tu kishtë shumë qesta. Ate t'japim shpet e shpet, se s'na janë pare qitru ma shumë. Shtriga. Okej, janë gjithë bosh. Nështë ta qaj plaku po më ka gënje. Ose nështë ta kjo së shpia e duhur. Nuk ja kom iden. Okej, kam e shku nalt. Kam e shku nalt një qyri se kush është nalt. Okej, shpresen se mos ketë shtriga mo. A ka shtriga mo? Jo, spesho, spesho. O, zëti madhë që mrena, mrena. Mrena pas ka shtriga, okej, kam e shku një katë ma nalt. Nështë ta këtu është pak ma mirë. Po, o, kena këtu një dy shek. Spo na duhet. Po na duhen qest për momentin. Ka nëj qest kënej. Spesho. Bo, që fa pas ka ndorët në qëto shpin që shtu, mëre. Që ka por vërtet ke jo si ma. Bo, gjithë këj pyll. Si ka me u këthin shpin tash. O, zoti madh. Okej. Tash fokusohemi aty. Kena me fokusu tek. Qaj e treti butoni që na tha i plaku tja qëjmë. Se vërtet po më duhet ajo delja. Okej, është mënyra e vetme, kështu që kam e shku mrena. Është mënyra e vetme, na është ta edhe këtu mrena është. Nuk i djetë. Shtriga, shtriga, që që që, o, dy shtriga, dy shtriga. Mos. O, zoti madhë, melmoj. O, zoti madhë, melmoj. Okej. Dërsa të mik, helmi këtu të kam e nejtë. Sko marë as golden apple as një send. Sepse nuk e disha që kam e konë kaqë rëzikshme. Okej, weakness, jam pak ma i dopt që tash. Po nejse, hajde ma shpet, myti. O, zëti math. Njëra u shduk, ka ju mrena në blok, po mduket. Që e këtua, që. O, zëti math, i vrava ma në fund. Okej, shptum. Për pak s'na mytën. Që e ku ko ka butoni. O, zëti math, ma në fund e gjeta. O, zëti math, ma në fund e gjeta. Okej, kam e shku tash, kam e ik me njëherë. Për parë se mos në dalin ma shumë. Shtriga. Hajde ma shpejt se kjoj besoj se është butoni. Besoj se kjoj është. Hajde ikim, vëllim derën. Ikim. Për parë se të vi t'i kush. Okej. Kam e shku ma shpejt. Zoti madhë. Po më duke se shptova. Po më duke se a dole amban. Super tash kom një dele falas për me madhon. Super. O, zoti madhë, erdha ma në fundë, më rrina në fshatin tem. Shpresoj se plaku ende po më presë këtu. Qeku e kom edhe butonin, gjithë shka është në regull. Edhe tash me njerë kam e në madhon telen nashta. O, qeku ko ka plaku, më në fundë, pas ka prit plaku. Hej, plaku. Hej, bir, e morë butonin. Po, qeku e kom. Wow, të lumë, bir. Edhe këtu tash. Në regull. Qek të qesti të kam lonë. Mere të ashtë delin. Faliminderit qumë ha. Vetëm mos shpresojmë se mos më kesh ti në të lashe plaku. Jo, birë jo. Nuk ishte asë një sen rëzik atje. Pse po ka një plaku atje unë desh më vranë shtrikat me helme. Po nejse ta kam falë se mora që të delin në ka që të mrekullushme. Nejse plaku, natër e mirë kalof shmirë. Natër e mirë birë, faliminderit. Okej, hajde del, hajde. Hajde shkoj në shtëpi tash, kam u gëzu shumë dhajmë kërkur, kam me maktysh sot delet madhe. Okej, hajde, shpresojmë i dele mos ma ke qëti në të lashe plaku, se ku i tije se që ka mundet me bo. Hajde shkoj në shtëpi tash. Mëndiq. Oh, edhe një mëndjes tjetër. Kam fletur shumë sot, me thonë drejten. Okej, ta qyrim se ku është delja. O, zoti madhë. Gjithë tonë shtrigat. O, zëti madhë, pas ka nartë për muë. O, zëti madhë. O, zëti madhë, qëka është të ndodhë. O, zëti madhë, me helmun. Jo, më falni, nuk desha me më marru në butonit. Deshte një plakë. Lutë mos më vristi. Jo. Higni. O, zëti madhë. Më falni. O, zëti madhë, me helmun.